Qash ky zë këtu? Nuk është zë, babë, është zilja e Twitterin telefon. He? Twitter është social media. Këte ka zilja, dhe. Po që zë këtu i bërë me kënë këtu? Nuk e di, babë. Zog... Harabel tje kë? Shë telefonim, adhëm. Telefonim, ta thashje. A, telefonim. Hiqë menjo. Telefon. Zogët makinë. Zog? Qarë zogët makinë më babë? Si mund ketë zogët makinë? Ta thash edhe jërë, është telefoni im, ta thash. O, duksi. Që qërim zogët? Qëfar zogët është ej? Është telefoni, o babë. Shkë zogë kështu, vërën? Babë, ti seriosisht e ke? Që është ke punë, kur ti më duket, asë nuk shef, asë nuk gjënë. Që është zogë, më ku ka zogë këtu mërën shpi? 100 herë ta kam thënë, është telefoni, zilja e Twitterit, Twitter dhe me thënë cicerim, pra ne ka dhe këtë zilë e dreqit. E po mërë burë më qëmene? Mirë, mirë. Sot është data 25 maj. Dola si gjithmonë shëtite në park me djalin tim. Lumturin tim, gëzimin tim, frymën tim. Ai është i vogël dhe kureshtar, shikon njerëzit, shikon pemët, shikon qiellin dhe barkullohet. Ai ngriti kokën lart kur dëgjoi një cicërim dhe më pyeti: "Çfarë zogu është ai, ba?" Dhe unë ju përgjigja. Dhe e putha, e ledhatova dhe u kënaqa me të. Pas pak ai më pyeti përsëri, dhe unë përsëri a thash, dhe përsëri e putha, e ledhatova dhe shia në sytë e ti e mrekullia. Çdo herë që vrapon të rikthehej më pyeste për të njëjtën gjë. Çfarë zogu është ai? Më pyeti 21 herë, dhe 21 herë ju përgjigja e nuk mërzita. E putha, e ledhatova dhe u kënaqa. E shihja tek zbulon dhe magjinë e kësaj bote. Fëmija im po rritet, është kureshtar. E detyra ime është i tregoj çdo gjë. Thank you.
Aja, bele është.